Përfaqësuesi civil ndërkombëtar në Kosovë, Peter Faith, mohon njoftime se Bashkimi Evropian ka pranuar kushtet e vendosura nga Beogradi për vendosjen e EULEX-it në Kosovë. Këto komente pason njoftime se drejtori për Ballkanin Perëndimor në Komisionin Evropian, Pierre Mirel, ka thënë se Bashkimi Evropian ka pranuar kushtëzimet e Beogradit. Korrespondenti ynë Besim Abadhe njofton nga Prishtina. Në Kosovë vazhdojnë paqartësitë rreth vendosjes së misionit të Bashkimit Evropian për policinë dhe drejtësinë, i njohur me emrin EULEX. Drejtori për Ballkanin Perëndimor në Komisionin Evropian, Pierre Mirel, është situar këtë sënë në Beograd se Bashkimi Evropian ka pranuar kushtet kryesore të Serbisë për vendosjen e ULEX-it në Kosovë. Zoti Mirel citohet këtë sënë se Bashkimi Evropian do t'ia pëlqejë që misioni i tij të marrë mbështetjen e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe të jetë i pranshëm për sa i përket statusit të Kosovës dhe të mos i referohet planit të këtyre negociatorit të Kombeve të Bashkuara Marti Ahtisaari. Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian në Kosovë, Peter Faith, ka tërhequr vërtetën ndërkohë se ky nuk është qendrim zyrtar i këtij bashkimi. Në një deklaratë të shkurtër të zyres së tij në Prishtinë thuhet se komentet që janë veshur zyrtarit të Komisionit Evropian nuk paraqesin qendrimin zyrtar të Bashkimit Evropian. Të martën Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara pritet të dëgjojë raportin për Kosovën dhe në këtë takim do të mund të shtrohet për debatet dhe çështja e shtrirjes së ULEX-it në tërë Kosovën. Fillimi i zyrtari i punës së këtij misioni pritet të ndodhë muajin e ardhshëm, por ende është e paqartë si do të veprohet në zonat e banuara me pjesëtarë të komunitetit serb, posaçërisht në verën e vendit, skenë kundërshtimeve të ashpra ndaj pavarësisë së Kosovës. Autoritetet qeveritare në Kosovë zotohen për shtrirje të plotë këtij misioni në tërë vendin, si dhe zbatimin e kushtetutës së Republikës. Opozita ndërkaq kritikon ashpër qeverinë për zvarritjet e procesit dhe kërkon që të mos pranohet statusi i pamshëm i ULEX-it. Rreth 2000 policë gjykatës se prokuror ndërkombëtar pritet vendose në Kosovë në kuadër të ULEX-it, prania e cilit do të zëvendësojë misionin e Kombeve të Bashkuara, i cili vepron në Kosovë që nga viti 1999. ULEX-i shpreson të parandalojë një boshllëk të mundshëm në Kosovë pas shkurtimit të UNMIK-ut. Java që po vjen pritet të sjellë më shumë rrjedhën e këtij procesi. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.